Marsi Gjojna ka sill aventurën këtë herë. Ke ndonjë ide se çfarë mund na ketë prezantuar? Jo, s'kam asnjë ide se Marsi DJ gjëra çuditshme. Dhe interesante njëkohësisht. Është një njerëz që u thon me qen. Jo, ka sill një profil të Kristi Mukollarit për udhëtimin e tij në Ballkan, janë plot 3 shtete, 12 destinacione, 19 ditë aventurë. Okej. Po besoj se sekreti është që është një udhëtim low cost. Gjithsesi. Pas ka lekë. Po të s'është të thënë të këtë lekë, e thënë është këtë ide, dhe besë se këto ide, Kristi, i ka ndarë me ne, ndjekim intervistën. Ditën e sotme do flasim për pushimet verore dhe dikush ka pushuar më mirë, dikush më shumë, por besoj se të gjithë do bjem në një mendje në fund të kësaj interviste se askush nuk ka pushuar si Kristi me 100 euro. Tani nuk e dim në fund të udhëtimit ka qenë shpenzimi total 100 euro apo jo, por këtë na zbulon Kristi Mukollari. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit. Jo. Ju keni ndërmarr këtë verë një pushim ndryshe nga çdo vit tjetër që ke vizituar Ballkanin, nëse nuk gabojmë apo jo. Doja që të bëja diçka ndryshe. Ja zakonisht më pëlqen që të provoj gjëra të ndryshme dhe nuk më pëlqen monotonia, kështu që mendova që duhet bëja diçka ndryshe këto pushime. Kisha 3 javë pushime, kështu që mendova që të bëja një hitchhike në Ballkan. Fillimisht plani ishte pak më ndryshe, por siç thash edhe më përpara, më pëlqen t'ia lë surprizat të shikoj se si do shkojë udhëtimi. Pra nuk e kisha me plan të planifikuar çdo ditë, kështu që nga plani i parë, plani i fundit kishte shumë ndryshime. Nga e niste udhëtimin dhe çfarë përfshiu ky udhëtim? Sa vende ti vizitove në fund të ditës? Okej. Okay. Udhëtimi zgjati 19 ditë, më saktësisht, dhe kam nisur nga Malizi, ku kam vizituar Ulqinin, Budvën, Kotorin, Perast, Herceknov, më pas kam kaluar në Malzi kam shpenzuar rreth 1 javë. Më pas kam kaluar në Kroaci, ku edhe këtu kam kaluar më shumë se sa 1 javë, sepse kishte më shumë distanca dhe qytete më shumë për të vizituar. Ndërto ishte Dubrovniku, ishte Var, Split, Zadar edhe Zagreb. Dhe më pas kam kaluar edhe në Bosnjë, ku kam vizituar Sarajevën dhe Mostarin, dhe më pas jam rikthyer në Tiranë. Kush ka qenë vendi që ty të ka bërë më shumë mbresa, të kalon më shumë mbresa? Duke marrë parasysh që në 3 javë udhëtim kanë qenë kaq shumë vende, por dikush të ka goditur zemrën më shumë. Në fakt çdo vend ka pasur një histori më vete, ose më saktë le të them çdo ditë ka qenë një histori më vete dhe një eksperiencë dhe aventurë më vete. Sepse siç thash, nuk e kisha planifikuar ditën më pasardhse dhe ja lija çdo gjë spontanitetit. Pra duke nisur që kur do ngrihem, ku do shkoj, duhet të mblidhja, sepse gjatë kësaj kohe un kam bërë edhe camping, kam qenë në kamp jo në hotel apo diçka të tillë, edhe duhet të gjeja se si do shkoja në qytetin tjetër, ku do qëndroja, e të tjerë. Por disa nga vendet që do të veçoja, mund të them Budva si vendi ku kam gjetur edhe mikpritjen më të mirë për sa i përket kampingut. Më pas Vari dhe Spliti kanë qenë dy vende shumë të bukura në Kroaci. Dhe Sarajeva ka qenë në Bosnjë. Këto mund të veçoja. Në fund të gjithë udhëtimit, a mund të themi që në këto vende që ti ke vizituar ka pas njerëz më mikpritës edhe më pak mikpritës dhe a ka pas momente që në momentin që kanë marrë vesh që ti ke qenë shqiptar kanë reaguar ndoshta disi në mënyrë raciste? Ti the që Budva ka qenë me kampingun më të mirë, po qytetarët e Budvës si kanë qenë? Ka qenë surprizuese në fakt. Se si ka qenë reagimi kur unë i thoja që jam shqiptar, se zakonisht ishim mësuar me turistë të Europës, si Gjermania, Franca e të tjerë, dhe kur i thoshë shqiptar nuk është që diteshim pak. Gjithsesi, kam gjetur një pritjet mirë, le të themi, sidomos në Budva, si që përmonda edhe më përpara, po edhe në Ulqin, sidomos, sepse shumica e popullësisë aty është shqiptare, po ashtu, sidomos në Split, kam gjetur një familje e cila më ka mirëpritur edhe në shtëpinë e tyre, pasi aty nuk kam mundur të gjej një vend për kamping të dur dhe rastisht i kam takuar në plazh edhe ata më mundësuan që të qëndroj në shtëpinë e tyre për 2 net. Dhe më pas këta edhe më mundësuan edhe që të vazhdoj rrugëtimin tim në një qytet tjetër, kështu që ka qenë një
mund të them që kam pasur një mbresë shumë të mirë nga ato njerëz që kam takuar. Kam takuar shumë njerëz të huaj po ashtu, të cilët e kanë bërë akoma dhe më të veçantë këtë udhëtim tim dhe do thoja që njerëzit e bëjnë atë më të bukur këtë udhëtim edhe experience time. Njerëz më pak të mikpritës nuk di të them. Disi ndoshta pasi... të ftohtë. Ta qojmë në këtë mënyrë që. Po timi dhe korrekt. Ndoshta nuk e di, në malzim ndoshta mund të them, disi në malzim. Sepse Kroacia dhe Bosnë kanë gjetur një mikpritje shumë të mirë. A ka pas momente që ti je jo je ndjer kesh, po je trëmbur që autostopi jot i radhës ka zgjatur shumë në kohë. Që në fillim, pasi kjo ishte kjo ishte eksperienca ime parë që unë provova të bëjmë të udhëtoj me autostop. Dhe që ditën e parë kur isha në ulqim, më thëmë pasi kam nisur udhëtimin tim, provova të shkoj në një qytetin Pasardhës, por nuk munda të shkoj atë ditë. Provova tentova të qëndroj gjatë, por nuk munda. Pasi nuk kisha mësuar ende teknikat e duhura se ku duhet të qëndroja, si duhet kisha shikimin me shoferin që po vinte, buzqeshja, por nuk duhet përdorja telefonin, këto ishte disa mënyra se si ti mund të ishe një potencial ti mund të gjeje një shofer që mund të merrte në makinën e tyre. Por gjithsesi, me kalimin e kohës. Kush kanë qenë të parët që të besuan dhe të morën makinë? Ka qenë personi i cili kam qëndruar në kamping në Budva, sepse pas ulqinit isha në Budva dhe nga Budva pastaj filloi që të përmirësoje kjo experience. Higjena në këto kushte është disi dhe e vështirë, të jemi korrekt. Sa ditë të është dashur të qëndrosh pa ular? Fatmirësisht, kjo ka qenë një eksperiencë që unë kam qenë për gjatë vijës bregdetare të Ballkanit. Pastaj kam kaluar edhe në pjesën tjetër, por duke qenë se bëja edhe udhëtim edhe plazh, kjo ishte një mënyrë e mirë që mund të mbaj edhe higjienën time, por në vendet ku unë kam qëndruar, fatmirësisht ka pasur edhe shërbime të tilla si tualeti apo edhe dush, kështu që nga kjo anë mund të them që kam dalë mirë. Në gjithë të rrugëtim, prej 19 ditësh, nëse nuk gaboj, besoj se ke zënë dhe shumë shoqëri. Shumë. Madje, nëse mund ta demonstrojmë me diçka tjetër. Kjo është një bluzë e cila ka disa shënime nga njerëzit të cilët unë kam takuar përgjatë udhëtimit tim. Këtu ka nga Malezi, ka nga Italia, nga Spanja, nga Slovakia, Turqia, ka nga shumë vende, po këtu nuk janë të gjithë. Kush ka qenë mesazhi më i bukur që të kanë shkruar? Të gjitha, secila prej tyre ka nga një veçori ose secili prej njerëzve që unë kam takuar më ka lënë një mbresë. Edhe bukura është që unë vazhdoj të mbaj ende kontakt me secilin prej tyre dhe disa prej tyre kishin vizituar Shqipërinë më përpara dhe arritëm të ndanim eksperienca tona apo të ndanim disa prej historive tona cilat ne mund të kemi përjetuar në vendet që kemi vizituar, por edhe njerëz të tjerë të cilët unë i ftova që të vinë në Shqipëri dhe ata e vendosën në planin e tyre të udhëtimeve. Për shembull, këtu është nga kampingu në Budva, nga Italia, nga Franca, më fal, është një çift francez i cili më mori nga Kotori për në udhëtimin tjetër, edhe ata po ashtu kishin bërë hitchhike më përpara, kështu që e kishin atë shpirtin e ndihmës edhe të marrjes së njerëzve në rrugë. Kush ka qenë këshilla më e mirë që ti ke marrë nga këta turistë që ke takuar? Sidomos nga këta persona të cilët kishin bërë hitchhike më përpara, më treguan disa teknika se si unë duhet të qëndroja në rrugë apo të kisha shikimin me ata të cilët kalonin në rrugë. Të gjithë kanë dhënë nga një mesazh. Besoj se ka dhe një këtu. Po, këtu është edhe kjo është shumë e veçantë sepse është nga një fëmijë i vogël, të cilin e kam takuar në një prej kampingjeve. Dhe sipas atij ky personi këtu ishte njeriu i drurit, diçka e tillë. Dhe ka lënë emri i tij ishte Kaan. Dhe ata nga Budva, i kam takuar në Budva, do vinin në Shqipëri, kështu që edhe me familjen e tij pata mundësi që të tregoja disa vende të bukura se ku ata mund të shkonin dhe të vizitonin. Kush ka qenë vendi më i bukur që ti ke zbuluar nga këta turist? Se ndonjëherë interneti nuk tregon çdo gjë.
duke pasur mundësin që unë të takoja njerëz lokal, njerëz vendas, ata më tregonin eksaktësisht se ku mund të shkoja edhe të haja, edhe të vizitoja vendet më të bukura të atij qyteti, sepse unë përveç se takoja isha shumë i lirshëm që të flisa njerëzve që shikoja me njerëz në shpinë si puna ime, apo edhe njerëz në rrugë. Doja që të krijoja sa më shumë shoqëri, por gjithashtu përdorja edhe një aplikacion tjetër, Couchsurfing, i cili është një aplikacion ku e përdorin kryesisht njerëzit që e vizitojnë një vend dhe aty janë të hapur që të takojnë njerëz të tjerë. Kështu që me secilin prej tyre pata mundësinë që të merja informacione të nevojshme dhe shumë të vlefshme për të vizituar vende ndryshme. Duke marrë parasysh që ke qenë gjithë kohës në rrugë, a ka pas momente që ti je ndjer dhe i rrezikuar? Fillimisht në Malzi, duke qenë se nga aty e nisa, e pata këtë frikë, ndjenjën e frikës fillimisht, por me kalimin e kohës po zhdukej kjo, duke qenë se po takoja njerëz dhe po e kuptoja që kishin idenë dhe qëllimin për të ndihmuar. Gjithsesi pata edhe eksperjenca të tilla ku edhe fjeta jashtë, siç ka qenë edhe në Kotor, ku për shkak se aty po bëhej karnavalet, qyteti ishte i mbushur plot, hotelet dhe hostelat ishin full, po ashtu edhe nuk mund të gjeja një vend për kamping, kështu që o detyrova që t'i bashkojmë festës deri në orët e vona të natës dhe më pas të qëndroja edhe në një stol aty pranë në një park. Kështu që kjo mund të zuri gjumi në atë stol? Ishte pak vështirë, sepse vazhdonte edhe të kishte zhurma, isha pranë edhe një rrugë. Por gjithsesi, duke qenë se kam pasur edhe çantë, dy çanta me vete, ka qenë e lodhshme si eksperiencë dhe edhe më mori gjumi. Edhe mori gjumi. Mund ta bëjnë të gjithë personat një udhëtim të tillë apo duhet patjetër të jetë një person që ka guxim? Dhe të jetë aventurier mbi të gjithë. Duhet ta kesh spiritin e aventurierit. Unë besoj se secili e ka këtë shpirtin e aventurit, por ndoshta nuk e ka zbuluar ende, kështu që pa e provuar nuk mund të themi që mund ta bëj apo jo. Gjithsesi unë do ta sugjeroja shumë që ta bëni këtë eksperiencë. Nëse jo vetëm siç e bëra unë, mund të kenë edhe një familjar të tyre apo një shoqërues tjetër për ta pasur më të sigurt të eksperiencë. Por unë do t'a sugjeroja 100% që t'a bëni. Kush është destinacioni i radhës që ke menduar? Destinacioni i radhës i tillë, do më duhet që të pres për vitin, për pushimet e vitit tjetër, por unë pëlqej të udhëtoj dhe të bëj një udhëtim çdo muaj, kështu që do të jetë një udhëtim i shkurtër dhe besoj se do të jetë Praga. Praga. Okej, okay. Ne nisëm fillimin e intervistës me shumën 100 euro. Dhe na e shuaj kur jeshtjen, a i shpenzoj 100 euro apo e te i kaloj shumë 100 euro, Kristi? E nisa me 100 euro cash, por në fakt Kroacia ishte një nga vendet më të shtrenjta. Kështu që do më duhet të përdorja kartën e kreditit dhe të shpenzoja edhe më shumë. Mund të them që ka qenë rreth 400 euro, shpenzimi total i 19 ditëve. Që nuk është shumë. Por ka qenë një eksperiencë që unë do ta bëja edhe një herë tjetër. Kris, ne të falenderojmë shumë për këtë intervistë dhe të urojmë që udhëtimin tjetër na marrësh dhe me vete përsëri. Patjetër, jeni të mirë pritur. Faleminderit ju. Faleminderit shumë.